blindohet zona arrestohet i forti, bëmat e bandës rrezikshme të Niklës. Mëngjesin e sotëm, policia e shtetit ka blinduar Niklën e Krujës duke ushtruar kontrole për të shkaturuar bandën e njohur të Niklës. Deri në këto momente, raportohet se në pranga është vënë një nga më të fortët e kësaj zone si dhe kryetari bandës e Niklës. FHK. Ndërko vazhdojnë bastisja e shtëpive të fisit Haka dhe familjeve të tjera, antar, të cilë dyshohen se janë pjesë e grupit të Niklës. Banda e Niklës bëma dhe akuzat në e tyre. Banda e Niklës akuzohet për 7 grabitje të dhunshme, një rëmbim personi dhe një atentat. Dy kokat e grupit janë FHK dhe Pëleshi, të cilët akuzohen për 9 vepra të rënda penale. Veprimtaria e kësaj bande ka filluar që në vitin 1998, kur dy prej antarëve të saj kanë vjedhur makinën e Bardhyl Medollit në vendin e quajtur Bregu i Lumit në Tiranë. Pak muaj më pas, në vitin 1999, antarët e kësaj bande i kanë vënë gjob prej 2 milion lekë shtetasit Petrit me tohu. Letra kërcënonte me tohun se nëse nuk do të paguante parat, do t'i vriteshin fëmijët. E veçanta e këtij rasti është se në fund të letrës kishin nënshkruar sikur autori i gjobvënies ishte në Hatkulla dhe grupi i tij.